Si sot një vit më parë, Rama foli me gjuta ashpër ndaj ministrave të kabinetit të tij, ndërsa ende nuk ishin përcaktuar emrat e kabinetit të ri pas zgjedhjeve të 25 prillit, prej nga socialistët, thyen rekordin me një mandat të tretë qeverisës. Nga mbledhja e fundit me ministrat e kabinetit Rama 2, kreu i qeverisë shqiptare tha se mandati i dytë 4-vjeçar u mbyll me një notë pozitive, pa shkase tërmeti dhe pandemia COVID-19 ndryshoi prioritetet, duke theksuar se ishin sfida ekstreme që shfaqen në rrugën e një qeverie një herë në 100 vjet. Edi Rama nuk rikonfirmoi asnjë prej ministrave që kishte përballë aso kohe, por tregoi se kur do ta shpallë skuadrën Rama 3. Qeveria e re do të shpallet javën e ardhshme dhe ju natyrisht do të vijoni të gjithë punën deri në minutën e kalimit të detyrës, pa lënë as një ditë të shkojë kot. Fatmirësisht kemi një skuadër kampione, ku ka shumë zgjedhje për çdo rol, dhe kampionati 4-vjeçar që ka nisur të nesërmen e zgjedhjeve të fundit kërkon jo vetëm informacion të mirë qeverisës, po dhe një stol rezervash të gjatë, si gjithon në sportet kolektive. Duke bërë një bilanc konciz për çdo ministër, si sot një vit më parë, Edi Rama vlerësoi përballjen 18 mujore me pandeminë, realizimin e projekteve infrastrukturore, si aeroportin e Kuksit, për të vazhduar në mandatin e tretë me aeroportin e Vlorës, Sarandës dhe mbarimin e rrugës së Arbrit, për të cilën tha se punimet janë brenda afateve. Edi Rama vlerësoi aso kohë procesin e shërbimeve digjitale, përfshi atë të fiskalizimit që do të sillte sipas tij, një hof në ekonomi. Për të bërë kampion të Ballkanit në turizëm, Edi Rama kërkoi një qasje të re me menaxhimin e plerave dhe lejet e plazhit. Ndërsa policisë së shtetit tha Edi Rama i nevojitet një marsh i ri, një theksë posaçëm Edi Rama vendosi tek situata me variantin Delta të COVID-19. Askush prej atyre që sot marrin frymarrjet asistuar nga respiratorët nuk është i vaksinuar. Ndërkohë që disa të vaksinuar, ndër rreth 80 persona të shtruar në spital, nuk shfaqen shenja rëndimit gjendjes që imponojnë intubimin. Mbase vlen edhe e dhëna se në grupin e të vaksinuarve të shtruar në spital, ndahen pothuajse gjysëm për gjysëm të vaksinuarit me Pfizer dhe me Sinovac. Edi Rama falenderoi mjeken Ajada Çomu për të cilën tregoi se i kërkoi të pranonte dorëheqjen si deputete e zgjedhur për të mos u ndarë nga ekipi i saj në sfidën e radhës me variantin Delta. Pranoja tërheqjen e saj nga roli i ri i deputetes së sapo zgjedhur kuvendit të Shqipërisë, duke ndier shumë të fortë detyrimin për të mos u ndarë nga ekipi i saj fantastik, pikërisht në momentin kur varianti Delta i virusit nisi të rimbush shtretrit e pavionit terapisë intensive. Largimi mjekes Ajada Çomu nga lista e deputetëve socialist për qarkun e Tiranës rikthe në parlament politikanen Mimi Kodheli. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, Ajada Çomu ishte e dyta në listën e kandidatëve socialist, ndërsa vetë si deputete mori 1583 vota, edhe pse ishte mes kandidatëve më pak të votuar. Ajo sërish e mori mandatin e deputetes për shkak të rregullave në kodin zgjedhor dhe mekanizmit të hersit, por kryeministri Rama lajmëroi si sot një vit më parë se mjekja Ajada Çomu kishte të ndorheqje në mënyrë që të rikthej sërish në spitalin COVID, ndërsa numri të shtruarve në spital aso kohe ishte duke u rritur. Si pas kodit zgjedhor, një deputete mund të zvëndsohet vetëm nga një kolege nëse jep dorheqjen, dhe si pas listës kandidatja me votuar ishte Mimi Kodheli, e cila mori 5597 vota në 25 prill. Në zgjedhjet e fundit, Kodheli dhe Majko ishin në emrat e njohur nga Partia Socialiste, që nuk arritën ta kalojnë listën duke thyer hersin. Ndërkohë po si sot një vit më parë, zëvendës kryeministri Erjon Braçe ishte i pari që paralajmëroi publikisht se nuk do të ishte pjesë e kabinetit Rama 3, pasi mori pjesë në mbledhjen e fundit të qeverisë para 25 prillit. Erjon Braçe konfirmoi se emri i tij nuk do të ishte më pjesë e kabinetit të ri që pritej atëherë të bëhej publik nga Rama. Ka një fund, i nderuar që shërbeva për njerëz në nevojë në ditët e tyre më të vështira në 24 vitet e fundit, shkruante aso kohe Braçe. Ndërsa ish-kryedemokrati Lulzim Basha, duke komentuar tablon aktuale ku ndodhej Shqipëria, ngriti shqetësimin për atë që e quante krizë mjedisore nga ndjekja e plerave. Sipas tij, autorët duhet të ishin përpara drejtësisë për atë që u kanë bërë Shqipërisë dhe shqiptarëve në këto 8 vite, jo duke prallosur për arritjet imagjinare. Partia Demokratike, tha Lulzim Basha si sot një vit më parë, është angazhuar për të sjellë ato zgjedhje që masakra e 25 prillit u mohoi qytetarëve, sepse asgjë e mirë nuk mund të vijë nga një keqje e vjetër që e ka bërë Shqipërinë të pajetueshme për fëmijët tanë.